Kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltan Ademi ka ndjekur nga afër recurinë e përballimit të situatës së krijuar nga rreshtet dëborës orët e fundit. Pas monitorimit të situatës nga Bashkia Shkodër Ademi ishte në terren për monitorimin e punës. Kryebashkiake ka parë nga afër punën që po bëhet, jo vetëm për largimin e dëborës në mjetet fatrom, por edhe në hedhjen e kripes. Që në orët e mëngjesit, Bashkia Shkodër dhe strukturat e saj kanë qenë në gatishmëri. Sigurisht gjatë natës kemi pasur rreshtje të dendur të borës. Kuptohet në të gjitha njësitë administrative në qytetin e Shkodrës, ne kemi punuar që herët në mëngjes. Kështu që në mëngjes që nga ora 5:30, strukturat e ndërmarrjeve të varësisë kanë punuar për pastrimin e rrugëve të qytetit, hedhjen e kripës dhe më pas kemi vijuar pastaj në njësitë administrative, sikurse në Velipoj, në Dajç, në anën e Malit apo edhe në paharruar njësitë në Malsi, kështu rruga e Prekalit ka pasur problematik dhe më njëherë kemi vepruar atje, po vazhdojmë punën. Aktualisht ndodhemi në Zogaj për të vijuar në secilin lagje të qytetit për të pastruar rrugët kryesore, por në vijim edhe pjesët e tjera që kanë një problematik që pengojnë qarkullimin. Gjatë mëngjesit të sotëm ka pasur probleme në rrugët kryesore, në rrugët nacionale, jam e informuar që po punohet. Sigurisht gjatë natës parashikohet që të kemi edhe sonte problematik të rreshjeve të dëborës. Ne jemi në gatishmëri dhe vazhdimisht stafi jon po punon, punëtorët tan, por edhe administrata është angazhuar dhe po punon. Dua të falenderoj të gjithë bashkëqytetarët, sidomos bizneset, të cilët një apel i të lëshuar nga Bashkia Shkodër përmes inspektorëve që punojnë në territor janë përgjigjur dhe kanë pastruar vendet dhe hapësirat përballë bizneseve të tyre. Në të gjithë territorin e Bashkisë Shkodër vjen angazhimi i strukturave të ndërmarrjeve të varësisë. Ademi shton se situata po ndiqet në vimësi dhe ndërhyrje nevojshme janë bërë në kohën e duhur.